Përshëndetje shikues të nderuar. Bisedën e sotme do ta zhvillojmë me njohsin më të mirë të zhvillimeve politike dhe ushtarake në Karadag të Shkupit. Pra, siç mund edhe ta kuptoni, bisedën do ta zhvillojmë me ish komandant Hoxhën, i cili disa herë deri më tani ka thënë se i di personat që e kanë vendosur minën në Sopot. Disa herë deri më tani keni thënë se e dini se kush e ka vendosur minën në Sopot. A mund na tregoni se çfarë ka ndodhur në të vërtetë në vitin 2003 në këtë fshat shqiptar? Jo vetë që unë e di, po e di në gjithë politika aktuale, edhe të opozitës të asaj kohës. Realiteti ka qenë kështu i hidhur në atë kohë si deputet i zonës, në ndodhën diçka në atë zonën ku ishmi ne deputet, ndodhën shumë gjërat të çuditshme që nuk i kemi prit. Pikëpari ndodhi rasti i helmimit në zonësave shqiptarë të shkollës mesmet në Kumanovë. Që dulëm të rënë dhe e pamë se këto të njëta sindrome ishin sikur në viteve të fundit vitit të dhjeta në Kosovë që askush si zbuloj. Mandej fillun disa bomba që ishin jashtëzakonisht kurios të adim për arsi se isha dhe një ndër komandant e zonës Karadakut dhe e dishmi se nuk kemi pregadit ushtarë tonë për vënimin e E bombave. keni fjalën për shpërthimin që ndodhi në Po, Hekurudha, po? në Hekurudhe, në Kumanovë, besa dhe dishpërthime ndodhën në qytetin e Shkupit. 5 minuta interval, mes 5 minutave të dishpërthin. Dhe e pam se dikush është të mundu t'i avlojë ish pjestarve të QK-s, edhe pse është dhënë amnestia, po mos ta respektojnë amnestinë edhe të marrë një ofanzivë kundur ish pjestarve të QK-s, masi që dollën fitimtar të mi njëshën, dhe nga ka brengoz ashtë jashtëzakonisht shumë, kemi dalë në teren, nuk ka qenë fështirë për me gjithë dëshmit, i kemi pas ato dëshmi edhe i kemi prezentuar si të komiteti ndërkombëtar një ashtu edhe të partit politike të asaj kohës. Me të do të thejmë avon. Do të thotë ju thoni se i dini personat kush i kanë kryer këto veprime diversante kushtimisht ta. Po, jo veçone, e di ministri asaj kohës, Hari Kostovi, e di Ali Ameti, e di ministri i drejtësisë asaj kohës, i I gjet gjithë Mehmeti. Mehmeti, sot avokati i popullit, e di Nazmi Beqiri, avokati deputeti asaj kohës i BDI-s, Isni Shaqiri, Ismet Ramadani, e di ish ministri i punëve të mbrëmshme Fatmir Dehari, e di po ashtu edhe ish kryeministri i Maqedonisë të asaj kohë Vlado Buçkovski, i cili t'ia kam prezantuar onë dëshmit. Më në fund ja kemi dhënë gjithë këtë dëshmi edhe ish ambasadorit të NATO-s Nikola Bigmanit, i cili nuk ja kemi dhënë gjithat, po ka dalë në teren me Dhe i ka njerëzit e thënë, tij dhe i ka dhe thënë. i ka zbulu po të njëjtat gjëra dhe ka armë ka treguar vetëm i ka thënë a janë këto persona që janë të involvuar që i ketë të njëjtat informata. I ka thënë po bravo, faleminderit që i keni marrën. Një dhe një pyetje, edhe një gjë më pa thënë zotëri Shaqiri, a është e mundur që ne që i kemi zbulu këtë dëshmi ministri punëve të mëshme mos me ditë? Thashë zotëri ambasador, unë si deputet i panvaron, ju si ambasador se keni punë këta dhe i zbulum, nuk është e mundur mos me ditë këtë gjë. Ju disa herë gjithë kohës thoni se folni për dëshmitë, keni folur edhe në vitin 2003, 2004, 2005, tani jemi vitin 2010. A ka mundësi të pak të njëherë Xhezair Shafiri të tregojë se kush janë ata persona, apo kush është ai person i cili e ka vendosur minën konkretisht për rastin e Sopotit? Po, Nëse tha që i keni provat, dhe nëse e din gjitha personalitetet që i përmendet të politikës në Maqedoni dhe të faktorin ndërkombëtar, pse mos t'i tregoni publikisht? ne rastësisht kemi has me një djalë të ri 16 vjeçar, i cili ka qenë i detyruar apo i obliguar me vënë një minë në Sopot, ne ka treguar gjitha detalet. Ati ka qenë njëri ndër të akuzuar në rastin e Avnia Jetit, Naim Halili, i cili na ka thirr pe Shkupit kemi shku, ka qenë aty komandantali, ka qenë një truproj ish shofer i rish rektorit të tutës Abdylia Sepat në shtëpinë e tij, shpend Abdylia Pozdi Sepat, dhe kemi taku këtë djaltri ku na ka treguar detalisht se ku dhe ja kemi prezentuar dhe Hari Kostovi këto gjëra, na ka thonë si ministri i punëve të mbrëmshme, po na sjellni atë djalin edhe ne do ta marrim parasysh. Për kë bëhet fjalë? Bëhet një ri Artim Destanin nga fshati Lojan, i cili
ka qeni manipulum nga strukturat e atëhershme të UDBS Jugoslave dhe të DBK-s sot me që ka qenë, po, që kanë qenë të ullheqen nga Zoran Verushevski. Dhe në meni diskutim deputet të zonës para Ari Kostovit dhe Zoran Verushevskit, Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, kanë qenë dikun një orë i ashpër me këto persona, po këto dëshmi ja kemi prezentu, se është zbulu rasti dhe duheni pa tjetër t'i përmirësoni gabimit dhe t'i ndalni këto afanziva, më vjen keq, po përvesë se Ismet Ramadani si deputet i zonës në atë kohë se tha askush asnjë fjalë. Dhe pse ka qenë deputet i pozitës në Nazmi Beqiri një fjalë se tha. E këta individ që e kanë zbuluar atë djalë, si kanë arritur të gjejnë prova se pikërisht ai është personi që e ka vendosur atë mirë? Jo, në realitet ka qenë kështu rasti. Mu jam kontaktu nga Naim Halili, i cili më ka thirrën me shkuon deri në fshatin Vaksinës apo Llojan aty afër dhe jam për cilën vit po flasim 2003. 2003 minimal mas rasit, e më thotë ja ki i riu, thotë është i plagost. U thash po pse s'm tregove ti mua që duhet me intervenu në spital, se as në spital të Kumanovës, as Shkupit, nuk kam një ori, nuk kam një njëfësi në mjek për me shëru. Jo thotë është i shërum, po e ka plagosën, njëriu i cili e ka detiru me vënu minën, dhe ki djali tashti u largu nga ato, kërkon mbrojtjen tonë. E kush ka qenë njëri që e ka detyruar atë djalë? Se po, sigurisht keni bisedu me atë fëmijë pas kësaj. Pa dishim, ai na ka tregu gjitha shumë raste nga ato dhe na ka propozuar që është i gatshëm me dalë me dhon para drejtësisë, po me që Ari Kostovi në atë kohë si ministri i punëve të mbrojtshme dhe partia në pushtet e BDI-s me ministrat e BDI-s nuk mor asnjë hap, djali sot nuk di se ku është. Gjithë banorët e Sopotit e dinë këtë rast, gjithë ne po flasim për rastin e Sopotit, po e kemi lënë anash edhe rastin e Avni Ajetit të që shumë ish pjesëtar, gjithë ish pjesëtar të UÇK-s, çka janë burrë në këtë rast, e me procesit montum. Një ndër ato, kur ka ndodhur rasti i minës në prug afër vaksinës, Naim Halili ka qenë, ka pas dëshmi që ka qenë me të kanë, po ashtu edhe komandant Çakalla, kemi dëshmi me shkrim të një përfasusi të Komitetit Ndërkombëtar të asaj kohe Ginsberg mbi emrin e ka pas suedez më duket që ka dhënë deklaratë që në atë kohë Çakalla ka qenë në takim me ta. Të kthehemi prapë tek ideali se thatë e ka plagosur individi që i ka dhënë urdhër për ta vendosur mirë. Për kë bëhet fjalë? Po e din më mirë Naim Halili dhe fshatit Sopot këtë gjë. Nuk di pse i majnë këto gjëra më sheft. A ka mundësi Gjezaj Shakiri ta tregoj emrin e atij personi? Nuk ka mundësi, se për me pas mundësi unë do në me ardhën para gjyqit me treguën. E dim që gjyqet janë të kontrolum nga Slavo Macedon, janë të korumpum, janë të politizum, dhe Gjezaj Shakiri që 3 vjetë për 4 hi këto jashtë ligjë këto, e din Naim Halili, e din Çakalla, e din Suleman Sulemani, gjitha to e din se kush e ka vënë. Mina është vendosur në kohë në koalicionit LSDM BDI, do të Branko Cerojkovski ka qenë në pushtet atëherë. Këto shërbime sekrete që i përmendet të UBK-s së Serbisë, me kë kanë bashkëpunuar atë kohë? Me qeverinë asaj kohë, do të thotë me LSDM, apo me strukturat e opozitës, gjithësisht me VMRO DPMNE? Ja, nuk ka pas faj VMRO DPMNE, faj ndoshta ka sot, për rastin e Brodecit, apo Tanushës, apo rastet tjera, po në atë kohë kanë qenë rasti e LSDM-së dhe BDI-ja kanë qenë pushtet. A është tjetër pse BDI-ja nuk ka lëviz asë një gurë për ta pastru këtë rast, ndryqu këtë rast, se ka pas njerëzi, ju kujtohet në atë kohë që ka pas të paft për me lëviz të gjëna, vetë zavens minisi punëve të mëshme Fatime me Dehari, Alia Ameti bën një rakat atë e vënën Azbilikun si zavens minister, a Fatime Deharin e bën si zavens drejtor të DBK-s. Mas një kohë e shkurt, Fatime Dehari prap bëhet zavens minister i punëve të mëshme, që absolutikisht nuk ka lujtë ku një farol, as ka pas mundësi, apo s'ka ndashtën, e në kretësisht tjetër, nuk është e imja me gjikur në ati, po përshifët se këto SDSM, apo LSDM-ja dhe BDI-ja kanë pas fajt për këtë rast, po është problem se në atë kohë ka mujtë me kontrolu dhe BK-n partia në pushtet, jo një tjetër parti. Edhe ata pjesër ishë në edhim se dhe BK-ja është një institucion shtetë në veti dhe
pak parafrasisht partia në pushtet mundi shka të ndikon të ajo, po ato janë shtetë në veti. Pak më parë përmendët edhe Zoran Verushevski. Cili ka qenë roli i ti në këtë, në krejt këtë katrahur? Po, në përmjet zirës Zoran Verushevskit, dhe më thonë si ishë drejtori i DBK-s, janë mundu këto procese, që plesën minën në prugën e kërudhën e Kumanovës, dhe më thonë afrashatit vaksinës, di bomba në Kumanov, di në Shkop, njëra në afër një gjimnazit, shkollës mesme, apo shkollës fillore, nuk di, po fati që ka plasa e bombë 5 minuta para se më lëshu në zënsit, po ka i vdeku një person. Mandaj në plasi një min tjetër për mi fshatin Lojan, ku sa më kujtohet më vra një ushtari e RM-s, ku Vladu Buçkosi ka qenë minister. Dhe gjithë të dëshmi i avgjemi dhanën, i vetëmi gjitha institucionet asaj kohës, shumë mirë Vladu Buçkosi sot dele dhe onë shti gatshëm me tregu vullnet mirë me deklaru në favorin e rastit Sopotit, po Vladu Buçkosi ka mujtë atëherëm shumë ma mirë, mos shqitet aqë demokrat, aqë i drejtë, në 2010, po, në 2010, kurse kur ka qenën si kryeministër ka mujtë me banë, se i ka pas gjitha dëshmitë, dhe ka pas në kontrol, masi që u largu Zoran Verushevski, ka pasën një ish drejtor, se di unë e jafërt me ta, Mile Zeqeviqi, ka mujtë me levizë. Që është me e keqa, para Vlade Buçkosi Mile Zeqeviqit, ja kam thanë gjitha të shmi, edhe më në fund, Buçkosi rë, ishta ngu nuk pytë, Mile Zeqeviqit thëtë, zëtë një shashqiri, ju me të vërtet qenë kini të shumë të bindën që këto njëz janë pa fashëm. Thash, jo zëti, jo që jam i bindën, po presën nga ju që i të bëni levizje dhe ti dënëni strukturat e juve, apo ti përmesoni gabimet e juve, ti lironi njëzit e pa fashëm. As pak s'kanë qenë t'interesum. Vetë Nikola Bigmani, para se mu largun nga Macedonia, më ka pasanën, se une do t'largohëm, këtë rast e ka bisedu edhe me Branko Cevenkosi, i ka thonë, duni pa tjetër të regulloni këtë rast, e për ndryshe do t'keni problem. Po mirë, pse nuk i keni tregu këto fakte dhe në më tene? Keni pas edhe një presion politik, presion nga faktori ndërkombëtar, apo cila është arsye? Pse keni erë? Pse ju gjatë gjithë kohës ju thoni se i keni ditur këto gjëra? Pse publikisht në këtë mënyrë nuk i keni treguar deri më sot? Po më vjen çudi ju si gazetar që po mashtroni këtë pjesë. Çdo herë kam qenë katër vite deputet i opozitës. Dhe deputeti i opozitës shumë pak ka drejt qasje në mediume. Edhe tashti që 3 vite tjera, ju e dini fortmi që mas shumë ti one e kam inicu, kam bo edhe konferencë prejese, por këtë rasin e Sopotit. Nëse keni harruen, shpalon e arhivat edhe të gjoni se... Edhe s'kart kush me pitë. Me gjithatë në këtë mënyrë, ju nuk jeni përgjigjur asë njerë, dhe nuk është të vërtese që Zaj Shakiri nuk ka pasur qasje në përmedia. Të paktën nga opozita, ju jeni njëri ndër figurat që më shumë të keni pasur qasje në për gjitha media shqiptare. Dhe pse nuk i keni thonë, të paktën pse nuk keni marrë një nismë drejt për drejt për këtë çështje të tregoni gjëra. Shumë mirë, që e vënonin në këtë mënyrë, unë do të mundohem në mënyrë më precize. Deri më sot askush s'ka ardhur me pyetje. A thatë ju se është formuni nga ona e qeverisë një komision parlamentar? Askush se ka ngritë telefonin me mpyt apo me arën të anunë se ku janë këtë dëshmi? As vetë kretari komisionit të Ihane, a kush është atje? Nuk e ka qenë. Dhe une në timën e kam dhanën mas shumë të konferensë presa në lidhë me rastin e Sopotit 5.3. E shumë mund të më akuzoni pse, si kam thonë. Sot, kam problem une me drejtsin e me proceset montume. Në të do dalin pak më vonë. A keni frikë se do t'ju dëmtoj kjo që e thoni tani për televizionës? Qëfar frike? Pe kujt? Nuk e di. Pe kujt? Për shtetit? Njënës? Për shtetit apo opozitës? Nuk e di. As që e qaj koko në ato gjonë, as që as njerë e kam qatë. Pse as njerë nuk kam qenë në bashkëpunim, as me Cervenkovskin, as me Grojevskin, po as me Aleametin, as me Mendothaqin. Nëse të kërkojnë krejt drejtë malkum, se as ja kam frikën përveç një kryusit gjësis ati. Nëse tëfton gjysori që dalisht japish këto dëshmi para gjykatës, a mund të dalisht dhe t'i thua? Po nëse vinë këto, po. Nëse vinë këto? Po. Nëse në shko? Jo, dim se ka, me kemi gjyksor të politizum, të korupum, ato janë kriminal, jo ne. Që ju në thoni për rastin e Sopotit. Ma zëtni, po në kemi shok tërnë, a ka matur pësot mundohen politikantë, në klapa shqiptar, të akuzojnë, a ka mafshqirë se kemi sot rastin e Gjavit Hasanit,
i cili një ka qenë një ndër komandante UÇK-s, luftës dimjenishës dhe të Kosovës, që është i arrestuar dhe mahët në burg në Kosovë, në kohën e okupimit e Serbisë në Kosovë. Me fletë arrest Maqedonisë, asnjëri nga deputet apo ministrat apo njerëzit e pushtetit të asaj kohe apo tashti që janë pushtet, nuk është interesuar me shku me këshirë me tërheka të dokumentacione a i tjetë lirumë që 9 vite që është në burgën. Që ka ndohë? A e kanë shtirë zavens ministrat e BDI së shkojnë në Kosovë të thonë që ka e manë e këtë njerë në burgë? Ska po asgjë në Kosovë, e këtë me rastin e për luftën e Maqedonisë. Pse nuk është respektuar amnestia e dimjenishës? Ska 3 muaj që kemi pas rast për Tanushës, njeriun e kanë arrestu, o dasht me kërsnua dhe me intervenu për Tanushë për me liruar. Vetëm pse gjyqi ska mujt me hekën për kufirit. Të gjona nuk janë të ne, janë të BDI-a. Ali Ahmetin e dalen e skuqet para mediumeve në të regojë këtë gjona, apo me strukturat e tina. Edhe një pyetje për Sopotin, pastaj do dalim në një temë tjetër. Pse pikërisht në vitin 2002-2003 kanë ndodhur gjitha këto shpërtime? Ka pas ndonjë intens që të rifillohet konflikti i vitit 2001 apo thjesht për ta mbajtur tensionin, një tension të kontrolluar në këto tregë? Jo, unë mendoj kështu edhe në për dëshminë që kemi hasë se mas dimjenishës, masi që UÇK-ja u pa për 6 muaj afër qytetit Shkupit 7 kilometra, bërë një luftë të sukseshme, pa krimet luftës, respektoj gjitha konventat ndërkombëtare, patëm me 10 km vi frontale një ushtri posakrium dhe e sukseshme, kemi lëviz shumë me shpecit madhe për para, masi që u bë amnesti, e masi që u ndalë lufta, arrit një marveshje e ohrit një kompromis mes dipalve në konflikt, atëhere, ne i dërëzumë armatimin, ne ju besumë shumë atyre, se në realitet ka qenë në tri faza implementimi marveshjes orit, dhe në 2004 më përfundur. Një në fazë është dashtë më dërëzumë pjesa e armatimit të rantu që kësë dhe më implementu në parlamentin Maqedonis pjesa e parë e marveshjes orit, e dytën e tretën kështu që me ratë dhe esat të shkoj demobilizimi u që kësë. Ne kemi qenë për ata që mos mund të mobilizohet shpejt. Po zoti Ali Ahmeti ka marrë atë përgjësi, për një herë ka dhënë urdhë që gjitha strukturat në të çarmatosen, dhe tashti ka problem, jemi 2010-ën, hala ai nuk mund me implementu marrëveshjen e orit. Dhe kështu që një stresi që thashtë edhe pak më parë, DBK-ja është një shtetë. Shtetë veti, askush mund të kontrolojë strukturat e vjetra të kohës titës, kanë shkollim të ka hershëm të kohës Beogradit, dhe kanë dashë një hakmarë, masi që ishë pjestartë e UÇK-s, ushtara, komandanta, u qërmatosën, dashi ne do të hakmiremi. Nuk do të respektojë, një në nënë do të respektojëm amnestin, po në tjetër do të morëm një ofensiv, një perfidje dhe do të arrestojmë ish pjestarë të UÇK-s me proceset mëntu. Dhe i kanë mëntu në një parfete. Qyqarët apo politikanët tonë, sot e kësë dite, jo që se dinë, po nuk kanë guximin me ngrizorin. Po këtë që është ajo partit më të mëdhoja politike që janë BDI, PDSH, që kanë qenë pushtet. Si stash edhe më paru të ndrojmë temën, pse gjëza i shëqiri e tonë në malë? Ju keni qenë ish deputet, ish komandant, keni pasur shëqiri, kontakte me faktorë nërkontarë, dirësa ishet në kuvend, pse e tonë në malë? Ata mund me shku me pyton me ndothaqin edhe Rafet Ermazin, i e për ma te për arsije pse gjëza i shëqiri, ka qenë në deputet, bile ku ka pas probleme pushteti aktuale asaj kohës në Karadak, ju personalisht keni qenë disa rastet të krizës ku kanë kërkuar në qeveritarët asaj kohës të SDS-it edhe të BDI-s edhe ndërkombëtarë që unë ndërhinjë dhe u shqetësu situata. Kemi deklarata të shumëta të policëve dhe të shefave tyre që kanë shku me notarë, kanë treguar se mos të ishte Gjezaj Shaqire apo Dane Beshe Komandant Hoxha, vetë polisë të Maqedonë kanë deklaru se ne nuk do t'jeshmi gjallë, është rasti kidnapimit stacionit policisë Araqinës që masin që uvra një idealiri i Araqinës familjart apo shëqëria tina i kidnapun 13 policë dhe unë u futa atje për 7 minuta i lirum, në besun, e qesum citatën, kemi menatar gjitha atë raste, edhe di raste tjera,
që nuk jemi marrë në me këto gjana, po të kundrë të në kemi provuar, është një rast për 2000 ditën, hala pa po deputet, ku më akuzojnë, kam pas drejt në saj kohës me më fut me një dosje që nuk ekziston aja rast i qas pak, edhe as Për cilin prokurori, rast bëhet fjalë por konkretisht? kidnapimin e i shkretarit të komunës Sulinçanit. Që gjitha të akuzumta apo dëshmitar flasin se Gjizesh Shaqiri në njëmi në përmjet mediumeve. Në atë kohë s'kam pas amnesti, kam qenë në hotel, s'kam mujtë me shku në Sulinçan. A ka egzistu, a s'ka egzistu e rasit Sulinçanit, a është krejtësi tjetër. Do të gjë pretendoni se këtu a ka bërë PDSH-ja? Po, pa dishim se në 2006-ën kur unë nuk pata imunitet dhe merë, masi që kam qenë në deputet në asekojmë ka baftes gjyqi jetus, nuk kam bazhu me ma hek imunitetin, kam shuja në paracisht të gjykatës jetus, kam dhënë deklaratën time, edhe aj rast është mbyll, po Po? është rrim mbyll. Tashi, masi që mu më është marrë imunitetin se nuk isha deputet, ma kanë qu një flet për më paracisht në gjyqë. Dhe po të njëtën fletja kam quen Mendu Thashit dhe Ali edhe Rafet Elmazit me thonë shqyqoni se ki rast e ka bot dikush, menashtin dikush në konflikt mes nesh, edhe largone, mos u mosni, ose e keni boju e s'keni bo mirë. Fjala e Mendu Thaçit edhe Rafet Elmasit ka qenën se ne e dim s'kemi shka me të bo. Nuk dojmë me ndëgju për këtë rast. Ato e din mas mirë ti pse jam, Mendu Thaçi edhe Rafeti më ka qitë, të ashti jashtë ligjit, Ali Ahmetit i konvenon apo BDI-s që une të ri ende. Nuk jam vete për me në edhe rasin e Gjavit Hasanit që nuk është njeri pa peshë, ka një arsije. Fatkesia me e madhe është se jo veç Slavo Macedon të SDS-it e vëmërës që marrë në ofenzim e ndimën e DBK-s kundër i shpjestarëve të QK-s, për dhe partit politike shqiptare, se e BDI-s dhe PDSH-s dërnë me eliminu në ato komandanta pa disiplinum që nuk i ka të kontrolum. Anasina dhe përdor policinë apo gjyqin, por më na largu jashtë ligjit. Edhe sa kohë do të jetosh në mal, në Tanush? Jo, si jam malone, jam në fshatin Tanush ku ka dashur Zoti. Megjithatë është po, 20 kilometra larg Shkupit, është mal. Po jo, jemi Tanush asnjë që 3 vjet s'ka qenë më i lirë. Fshatarët e Doboldejtë Tanushës lëvisin lirisht kur nuk e kanë pas më lirë se sot. Do të thonë këto vite jeton në harmoni, nipi me dajën. Nuk jam mal, jam shtëpinë time, jam vendi ku Zoti ka dashur me falë dhe kjo vend quhet Maqedoninë se edhe ne dojmë. Kush e mbron Gjizaj Shaqirin këtu? Me siguri ju nuk qëndroni vetëm. Kemi shoqëri. Kemi edhe djem shok të luftës të Kosovës, Maqedonisë që vin, ka një muj, ka djav, ndërimin. A qarkullon policia në fshatë? Cëta polici? Policia Maqedonisë. Ka që 3 vite, jo. Pse? Po, e dini fort mirë rastin kur avu futon me 500 policë të një siti Tigra, sulmuan banorët e fshatit Tanush, ku maltretuan pleq dhe plaka edhe fëmi. Dhe kërkuam që ne të kërkojnë falje dhe të ndalojnë këto ofanziva të metoda fashizoide, se nuk është e lejuar kurdo që dikush me maltretu shqiptarët, më bëu presion që të largohen shqiptarët e kësaj anës, të shkojnë vende tjera të migrojnë dhe nuk e kanë bërë ata, sot e kësaj dite është kjo situatë që është sot. Përmendëm pak disa djemë të ri. Megjithatë ju ju duhet një mbështetje politike dhe logjistike që ju mund të qëndroni 3 vjet këtu në këto vise. Kush ju mbështet politikisht? Askush. Në Kosovë? Po kemi në Kosovë, në Shqipëri, bësa dhe në Maqedoni njerëzit që në ndihmojnë simbolikisht. Po me gjitha ta, a është një rrëth i ngusht. Edhe sa ku do të qëndoj gjithë dhe isha që i redhë një kujtës? Po e nesë mi atakon kryusit gjithësis, a e di ma mija se sa do të. Unë s'kam ku shkoj që të kun, është vendim, Zoti ka dashë në ka falë këto. Pa, nuk me ndoni se është ma mirë që të njërë në këtë proces gjithësor për Azem Sadikon dhe të mbyllët kjo lanë, nëse gjithë dhe isha që i redhë? Nuk ka proces gjithësor. Sa kam informata dhe Azem Sadiku ka shkuën e të gjyqi jetus, pe 2000 ditës ka thënë se në unë Gjizaj Shaqirin e një vetëm si person në përmend mediumeve. Po atëherë pas asnjë dëshmitar tjetër s'ka asnjë element më të volën që prokurori publik apo gjykatësi ka pas drejt me mfut me atë dosje.
Po atë pse se ta nënshmoj vetë vetën me një panegjigjit kërkompum që ato janë kriminele, a janë të korupë, unë e s'ilën e kriminele. Po atë pse nuk zbret në qytetë? Po është pak situatë kontradiktore, nëse nuk kërkosh, nëse nuk i frigosh. Po, kërkome, kam qenë, ka pas fletarest. Po, po, kemi pas fletarest. Do të fletaresti është për Azem Sadikun? Jo, jo, fletaresti është, ka që, po, për rasin e Azem Sadikut, po. Po, po, tashti më duket se e kanë hek. Po, kanë ban shumë logema mes pushtetit, dhe gjitha shashiri duhet me mbulu ato njerë. Gjitha shashiri me ranë atje duhet me marë armatim shumë të malë me vjeti, me njës një luft edhe nuk ja dim fundi se si duhet të përfundoje. Ma mirë jam unë e këto, jam vendem, ato në e të rinë shku pa tje, që ta qojmë, sa të mujmë. Një ko aktivisht që e marë dhe me politikë, mirë po, si që përmenda dhe pak, më parë tre vitët plota jetë tërheqët, plotësisht të ndjeshi, traktuar nga politika, përgjithsi si fenomen e kam fjallën. Ja, unë nuk... S'kam pas kënë një farë marveshje me politikën aktuale, po thuj me PDSH-a, PDI-a, po në i parti tjetër. S'kam shka më kënë një trahtum, po trahtum janë gjithë elektorati shqiptarë, që është ma që dhe një pektin e partive politike, dhe gjitha këto gabimet e apo pa afsit e tire për me leviz qështjen e shqiptarët Maqedonisë, e kanë bo këto parti që kanë qenë pushtet dhe qytetarët e Maqedonisë janë trahtum, jo në. Folëm gjatë gjithë kohës në përgjithësi për partitë politike, me gjatë do të pyetë tani, një pyetje do të kesh për mazhorancën, do të thotë për PD-n e cila është në pushtet dhe një për opozitën. Si e vlerëson rolin e Bashkimit Demokratik për Integrim në qeverinë aktuale? Po, unë pi them ato fjalë që gjithë qytetarët e Maqedonisë e dinë. Çka kemi vlerësuar kurse asgjë s'ka ndodhur pushtetarët. Tanë, dhe me thonë shqiptarë në qeveri, asë një person shka është në institucionet e shtetit nuk mund me kri punë ndoj pjestari shqiptarë që shkon kërkon nda indim apo të spatot ligji për në interesin të qytetarit, së mund me sos punë. Stavë Maqedonë të investojnë atje ku dojnë vetë, miliona, ministrat shqiptarë a kanë apo se ngrinë në zërin as pak, me libile diçka ka unë shqiptare. Sa e përket Ministrisë Punëve të Mbrëmshme, askush se pyet zëvendës ministrin shqiptar apo shqiptarë që janë në këtë ministri, marrin ofanziv kur dojnë kundër shqiptarëve, ata e dim. Për politika tjera, shifni ju, e një patetik, politika shqiptare si pozitës, si opozitës shqiptare, mundohet ta fut kokën atë ku vëmëra të përmënia i njëron të problemi me emrën me Greqinë. Nuk di pse humbin kohë për atë problem. Nuk kanë çka të mirën, është problemi i Maqedonëve me zveti dhe ai njësi nga Greqia nuk është problemi jo. Ne do të me këshiren për problemet tonë. Dhe shifet qartë që partia në pushtet nuk ka asgjë ndorë, apo dhe nuk ka njerës që rejnë tavolinë, apo bëjnë kërkesa reale, apo me kam ngulli i realizojnë ato. Vetë Aliameti besoj që e di, vetë gjdo minister i BD-s e di që asgjë s'ka ndorë, po zavens ministri që ka është Maqedonë a i vendosë, apo zavens ministri shqiptarë nuk mund me nëshku asë një dokument se ministri vendosë po këtë gjona, mos flasim për drejtora apo diçka tjetër, me priashtim disa partizan të lokal që ka janë të partisë në pushtet të atëhershme dhe tashme shqiptare që njërat në ndryshme mundonë më pasoruën, ata e di këtë poplë, këtë elektorati shqiptarë. Kjo më shtajo që shqiptarët janë në situatë mjerë ushme dhe nuk ka në zhë ndorë. Si është e rolin e PDSH-s dhe demokracisë sare? Si opozitë? Po që s'kam që ka të flasën për PDSH-n kur gjithë shqiptarët e din gabimit e PDSH-s. Për të njëtët gabime, jo se patë edhe vetë se si lujti, në 2006 në BDI-a fitoj mandatin për poplit, edhe pse zboni asgjo 4 vite, pra implementimin e marveshje sot, e fitoj. Dhe PDSH-a me ngut më hinin qeveri, boni një gabim që së është dashtë, leje BDI-në e të boje gabim, dhe e boni ata. Në vend që si opozit, për menë kërë në atë ko, sulmin ndaj Sopotit, apo Brezës, a shumë rastet tjera, të kundrështu BDI-n ku ka qenë pushtet, kjo të ashtë të bënë edhe makje, që sulmoj... Brodecin. Po, Brodecin e patë, dhe dalë zavens minisi me një turp të malë, një ignorant, i papartë e shqiptartë,
një fasë negative, që lavdrohet me ata që ka bon, dhe vëmëra të përmëne e nënshme aqë shumë që si një leskë, e shtridhën e hudhe, onësh, tashtë e ka martë një të në metodë e përturët me bëtejin i nënshmon për gjithësi shqiptarët. Kurse rolën e demokracisë tre? Nuk di se për rolën e demokracisë tre duhet jemi pak matë kujdesëm për arsia se është një partia e re me njerëzit të vjetër. Mm-hmm. Ato kanë qenë vetëm pushtet, kanë pas mundësin me ngritë zërin kur kanë qenë në atë kohë, jo tani, dhe të pas parasish ata se Maqedonët kanë marrë ofanzivat një pas njëshme, mos futim e në gjitha problemet, tjale, Filupenci, Klopedis, e rastet ndryshme dhe të ki imponimi i gjuhës Maqedonët e nëzënsit shqiptarë që me fqesie mësojnë alfabetin shqip e gjuhës nënës, jëmë gjuhën Maqedone, e shumë rastet tjera, këto flet qarë se këto kanë marrë ofanzivë, mërë dhe përmëneja, të shumëta, ne jemi bo pak si bajat me dëvërtet të dash bashkjetesën me Maqedonë, kurse ato veç që si jenë të nga thonë, ej, hesni, o e përbojmë një luft për bashkë dhe kur fiton, kur së fiton teren dhe pëndami se nësë jenë të ju dashtë. Demokracia re ende mëndon që do të bojë një bashkjetesë tjenë të barabartë me Maqedonë. Zoti e di se që e të nesëm e takon Zoti Veçun, jam i bindën që Maqedonët nuk janë të dashtë bashkjetes. Dhe Shqiptarë definitivisht do të mendohen, di gjona i kanë. O të pregaditën një luftë, kanë pas shumë arsije, por me i kapë armët më mbrojtën, pesunë në Maqedone, ose të dorojnë asë shumë dheri sa të shpërngullin këtë Shqiptarët nga Maqedonia, që kujnë Kosojnë, Shqipërije, gjithë kënë tjetër. Edhe me mira është të fillojnë të mendojnë sot për një plan, për një projekt, kjo e kërkohet nga mbytu thaqe edhe Alea Meti, edhe partive tjera shqiptare, mendimi jam nëse mpytë në e kush është mirë me fillu me mendojnë ati me formu institucione paralele, si në Kosovë, kërë kanë formu në kone Miloshit, dhe në bje mirë, ma vla ma mirë të bashkojnë me Shqipërinë, se sa me këto që për nasonën për qëtë ditë, s'kemi bashkjetesë. Sponale në ofanzivet e tjere. Ishi një Nikola Gurevskin me sfar mirë, perfete, hipokrizi, perfete, dele dhe mashton Alea Metin, ban planin shkupit 2014, Alea Meti takohet me Gurevskin, a i thot thjesht, si që patë në deklaratën me mediumet juve, se ne e kemë bisedu me Alea Metin ketë pravë, ka kërku aj që ketë disa pestatuse, disa figurave shqiptare, unë s'kam kur që kundër, po ati vendosë këshili i qytetit qendër. Mirë, e hipokrizi, parfete. Në nën tjetër, nuk ndale ofanziva. Dhe nuk di. Oshtë pak e te për të me dëru arogancën, apo sulmet e Nikola Gregosi. Me dëvërtet është i dëpst. Me dëvërtet është e që Maqedoninë në shkatrem kë njeri. Dhe është problem pëse se kuptojnë si pozita më bo bashkë, dhe të bëjnë një platformë, një projekt për interesin e shqiptarë. Mësë mirë në atë që ka bëjnë Maqedonët me emrin apo diçka tjetër. Ne dojmë NATO, dojmë në Evropë, kemi Shqipërinë, kemi Kosovën, Kosova ka problemet e veta, po pse mos bashkohemi me Shqipërinë? Së isha qëri, faleminderit që pranuat jeni me stafin në studio të afër. Faleminderit se ju që ne bëftetën edhe erdhët direkto me në nderu. Shikues të nderuar, ndoqët bisedën me ish komandant Hoxha. Miro pafshim deri në emisionin e radhës.